Ç'lidhje ka me Ç'lidhje ka, po pse Pa lidhje bëhet tjetë apo ekzekutiv? Pa lejë. Sekond, statistik, statistik. Por kundër Jamalit, çfarë bëri fenomeni? Disa nofla ka thyr Ronaldo nga barrikadat më burr. Kush? Çto? Pa lejë tani këto Kush, çka kush? krahasonë. Jo, një sekond, E shef, ta them unë. e shef. Nga 2018, a? Sepse nga 2000, i sekond. Kur përballesh me ignorancën, duhet ulësh nivelin e tyre edhe. Hajde flasim për FIFA Boyn. Si shkoi ke Barcelona? Një sekond. Çaj ilaçesh mori? Si u rrit? Legjenda Messi më vlla. Po kishte Çaj ilaçesh nevojë ka për marrë? hormone, më ç'lidhje Qa ka? kishte nevojë ai për hormone? Po. Po pse kishte nevojë? Ronaldo s'kishte Se nevojë. për- s'rriste dot, Që çfarë? ka më i dobët se Ronaldo pra. Hajde bëj muhabet ignorantësh. Po pse Ky është muhabet ignorantësh. Messi vlla. e zgjodh. Ky është muhabet Ore, ignorantësh. Ti si interesim. O, Pse vlla, mo edhe Messi e zgjodhi sa centimetra do linte? Or vëlla, po pse më Ronaldo e zgjodhi kush do pegoj nga talenti dhe kush jo? Ky tjetri ka i super talent që nuk krahasohet me Maradonën fenomeni. o, Denis, a Edhe do Pelen. a do realisht Ky flasim? tjetri ka i O, talent Denis, do normal, realisht flasim? edhe ka O, shënuar më shumë O, gola. Denis, do flas vetëm Po mirë, ti. pse ka Ronaldo Do më flas shumë vetëm ti, champion se Messi Do ose na flas vetëm çmenën? ti, do bosh vetëm ti. Vetëm unë do flas. përgjigje. Vetëm unë do Ju falemderojmë për suportin. Follow për më shumë video si kjo.